Prek do të shkojmë në qarkun e Korçës, aty është korrespondenti jon Xhensil Shkëmbi, i cili do të na njohë me ecurinë e procesit deri më tani në qarkun e Korçës, për bashkinë e Korçës dhe për bashkitë e këtij qarku. Kemi patur një njoftim mëngjesin e sotëm se njëri nga kandidatët për bashkinë e Devollit është tërhequr, por se si po vjon procesi për bashkitë e tjera, për bashkinë e Korçës dhe për bashkinë e Devollit, për bashkinë e Ersekës, për bashkinë e Maliqit dhe pse është lënë pa gar bashkia e Pustecit, do të na sqaroj tani korespondenti jon Xhensil Shkëmbi, i cili e ka ndjekur gjatë gjithë mëngjesit të sotëm nga afër procesin. Xhensil, të përshëndes. Si po vjon procesi i primareve në Partinë Demokratike në qarkun e Korçës? Mirëmëngjes Renaldo, në fakt Risi është treqja e kandidatit në Partinë Demokratike të Degës së Devollit, ish kryetarit Arben Miza, i cili është prehur vetëm minutat e fundit në një kontakt telefonik me Euronews Albania, se është tërhequr pikërisht nga gara për të dhënë një shembull drejtuesve të tjerë të Partisë Demokratike për t'i lënë vend e për t'i lënë hapësira edhe kandidatëve të tjerë për të garuar. Sipas tij, dy kandidatët e tjerë, Vojsava Bregu, por edhe Xhensil Akapo, kanë qenë aktivistët e Partisë Demokratike në momentin kur ai e ka drejtuar pikërisht degën e Devollit, ndaj në këtë lloj forme simbolike ka kërkuar në fakt që t'i japë edhe këtë mesazh. Vijojnë votimet edhe në Partinë Demokratike të Korçës, të Pogradecit, të Kolonjës, edhe të Maliqit. Fred Berberi, Fred Gega në Maliq, vetëm një kandidat në Partinë Demokratike të Kolonjës, i cili është zoti dhe doktori Edhem Lumani. Në Pogradec kemi Oligert Muçllarin dhe Zihni Tolozhin. Tolozhina është një nga themeluesit e Partisë Demokratike të Partisë të Pogradecit, ndërkohë që Muçllari është jurist dhe kohët e fundit aktivist, ndërkohë që bashkia më kryesore është bashkia e Korçës, Gjergji Gjata, Ledina Alloli e zonja që un kam në krah, të cilën e falenderoj, avokatja Entela Dvorani. Si e, le të themi, po unë mua më pëlqen të bëj pyetje troç, më duket sikur jini të rrequr pak a shumë nga gara, nuk jini aq aktive sa në fillim. Un personalisht, mirëmëngjes shqiptar. Mirëmëngjes ju që votoni, edhe që keni besim te primare dhe te liria. Mirëmëngjes atyre që festojnë ditëlindjet sot. Ti gëzoni. Ne vjojmë të jemi në garë në Korçë 3. 3 kandidat për primare. Aktualisht ishte një thirrje nga primaret e Alaskës në 3 nëntor të kohës pandemisë në 2020-ën, ku atje u zhvillua për herë të parë ky inovacion dhe mua kjo gjë më pëlqeu, të marrësh pjesë, ashtu si unë do kisha dashur që për gjyqtarët e gjykatës Korçës të votojë në një formë të tillë. Dhe kjo erdhi te kandidaturat për të marrë pjesë në kandidimin për zonën lokale, për kandidatin e kryetarit bashkisë. Okej, yra në garë. Dhe faktikisht kam parë një antarësi të Partisë Demokratike që përkonte me 5.000 antarë, ajsa është deklaruar që sot janë deri te 1.000. Kam parë që u vendosën antarësi me të reja në konceptin e simpatizantëve që janë hedhur formular 1.700 dhe 1.500 dhe aktualisht unë fakt simpatizantët e mi të roqa për këtë numër të madh që te i kalonte numrin antarëve të Partisë Demokratike. Dhe në rrethanat të tilla, mendoj të vazhdoj këtë provokim të themi, të pjesëmarrjes time në këtë kandidim, për të parë atë aktualitet që ndodh në qytet. Unë kam jetuar në këtë qytet pambarimisht dhe atë profesionin e avokatit e ushtroj këtu. Ndjes që të ndërpres, po aludon që nuk ka... Patjetër, po aludon që nuk ka një garë të vërtet sot në Korçë? Ja, nuk ka një garë të vërtet, sepse ne nuk jemi të tre në garë në konceptin që oh, kush do fitoj, ne jemi të tre fitues. Në konceptin që ne marim pjesë për të mbajtur Partinë Demokratike dhe me aq pak antarë sa ka ngelur esenciale për ndërtuar ndoshta nesër një bërtham tjetër, ndryshe. Ashtu si mendoj unë, të pak të në unë i qëndroj, ati parimi për cilin unë kam zgjedhur të jem të primare. Faktikisht, në qofë se sot do fitoj Ledina, unë e di se qëfar do ndodhi. Në qofë se sot do fitoj Gjergji, unë sërisht e di qëfar do ndodhi. Ndërsa në qofë se unë do fitoj e sot, di një gjë më të madhe për shqiptare se qëfar do ndodhë. Do me thëmë po thua që ti nuk do fitosh? Unë e di që nuk do fitoj. Po kush do fitoj nëse e di zonja Xhensil? Nuk mund të jetë ndoshta për mendimin tim, një vot. Renaldo, që i cili është speaker, të provokon në thonjë zët, duke thënë se kush do fitoj, në rrasë se nuk fitoj një, kush është ai që do fitoj. Sot do fitoj Ledina, unë këtë gjë e di. Po atëre që kuptim ka gara, Xhensil, nëse fituesi dihet se kush është për para zgjedhjeve. Këto primare i kanë treguar shqiptarve, po edhe gjithsesi mënyrës votuese. Kuptim ka gara në rrasë se dihet se kush është fituesi.
fix. Kjo është. Numri i njerëzve që vinë të votojnë për ty, në që ose është numër më i madh se sa numri antarëve të Partisë Demokratike, pra nga formularët e simpatizantëve, atëherë kjo e përcakton situatën. Ndërkohë, unë i kam të rrequr. Avokate, ti e dije që do të funksiononte në këtë lloj forme, në rast se e dije, pse u futi sigar? Jo, që do kishte kaq shumë probleme dhe faktikisht mendoja që do ishte një parti tjetër. Domethënë, e kam parë veten në vitet 92 kur u ndërtua ajo. Është edhe sot në të njëjtat kushte, ndoshta edhe pak më keq, sepse popullata ka zhgënjimin. Por ajo që theksoj, çdo të thot liri, sepse unë për lirinë dhe dinjitetin yra, është liria ekonomike që shqiptarët nuk po e gjejnë. Edhe çdo të thot ti jesh një grua e fort, e di një grua që është në shtëpi e fort. Avokate, teksa shihni këto probleme, Arben Miza, ish kryetari i Partisë Demokratike të Vollit, u tërhoq nga gara edhe pse mesazhi ishte krejt ndryshe nga ai çka ju po thoni tani. Nuk do të ishte më e ndershme ndaj simpatizantëve tuaj ndaj atyre cilët u besuan kur ju hollët kandidaturën për të tërhequr nga gara? Tani unë nuk i di të rreqe, domethënë kur ti shkon edhe merr pjesë dhe investon diçka nga vetja jote, kjo të rejshë është negative. Jo për atë personalisht, sepse mund të ketë një problem madhor, por është në lidhje me funksionalitetin e partisë. Ajo bërtham që nesër do krijohet, shiko, janë kushtet, nuk janë kushtet e mira të Partisë Demokratike, sepse grupimet janë të ndara. Kur nisi foltorja e Zotit Berisha dhe më pas i gjithë procesi, u tha se Partia Demokratike në fund të këtij procesi do të ishte me hapur, me bashkuar, me fort, më demokratike. Sot, kur zonja shpreh këto pak nëjësia, është Partia Demokratike me hapur, me fort dhe më demokratike? Kur nisi foltorja e Zotit Berisha në PD, u tha se PD-ja do të bëhej më hapur, më e fortë, më demokratike. Sot në këtë moment që flasim, a është realisht e tillë, është bërë më hapur, më demokratike, më e fortë? Unë mendoj që po. Pjesëmarrja ime e vërteton këtë. Faktikisht ju doni sensacionin, doni lajmin. Në fakt unë kërkoj qetësi deri në agim. Jo, ne nuk kërkojmë lajmin, ne në fakt bazohemi në ato çka ju thatë për ta sipër përmendur atë çka ju thatë se nuk ka garë të vërtet, thatë se zonja Ledina Lolli do të jetë pjesë fituese e garës. Jo, është fituese sepse ajo është një jo, është një eksponente që ka punuar për Partinë Demokratike në vite. Dhe aktualisht në rastin konkret nuk mund garohet në kushte të tilla. Unë isha vetëm një javë një kandidate e Partisë Demokratike. Nuk patët kohë për platformë. Jo, ku shumica e lagjes time më njohin si vajzën e lagjes, por nuk më njihnin si antare të Partisë Demokratike. Dhe në rrethana të tilla të vinë simpatizant nga Partia Socialiste, të marrin pjesë me antarësim si simpatizantët e kandidatës që të votonin sot. Kjo është akuzë. Jo, nuk është akuzë. Jo, tani edhe një herë. Jo, në rastin e themi, hapje. Jo, dakord, në rastin e themi se simpatizantët e Partisë Socialiste kanë hardhur dhe kanë veshur, jo, kanë veshur, kanë plotësuar formularët, të cilët unë nuk i futa atje. Nuk i futa në garim. Pse? Sepse ai nesër do shkoj sërish te partia e vet. Këtë kam prej mare, ti merr pjesë dhe pastaj zgjedh në zgjedhjet e 14 majit ku do votosh. Më pëlqen të bëj pyetje të sinqerta, të vjen keq që ka arritur Partia Demokratike në këtë lloj faze. Shiko, nuk është Partia Socialiste më mirë se Partia Demokratike. Nëse un pash një sotira që filo që nuk ishte jaft të mbronte prefekturën e Korçës me gjykatën e apelit, me gjykatën administrative, me gjykatën e Pogradecit, madje ai mund të zgjerohej deri në Elbasan, okay? Dhe nuk e dëgjoi prisi i tij, as Niko Peleshi dhe as kryeministri e drama. Pra kjo do të thotë që fuqia e tij është konsumuar. Mua nuk mund të më dëgjoj, Saliu në kuvend nuk e dëgjon. Pra çdo të thotë kjo që edhe Partia Socialiste e ka humbur kontesh. Në rastin konkret të gjithë shqiptarët janë të humbur në lirinë ekonomike. Jo në lirin për të kaluar me goma unë e kufive, si në 90-ën. Exact, kur nuk ka një garë të vërtet brënda PD-s, kur një parti demokratike ndodhin të tila situatat cilat ju e si përmëndët, mendoni që do të ishte me e mirë në pushtet se Partia Socialiste? Jo, mendoj që ajo peshorja e gjyqtarit prandaj ka dy kahje. Dhe në dy kahje, mendoj gjithmonë që e kundërta godet më të fortën, dhe e kundërta që godet më të fortën e bën edhe më të fortë. Pra në qoftë se Partia Socialiste mendon se mund të jetë më e forta, për shkak të grupimit, për shkak të tenderave, për shkak të kontratave me tuaj, dhe ajo që ja ushqen arrogancën që është paraja, atëre le ta tregoj forcën e saj me goditje. Sot Partia Demokratike ka bërë gabim Basha që i ka dalë largë Berishës,
por nesër nuk i dihet un mund të jem auguri i mirë që ajo parti të bashkohet dhe të godas fort atë partinë paras që ka arrogancën përballë nesh, sepse arrogancë të tillë nuk ishte pse t'i shfaqte Raqi Filos, kryeministri jon për gjykatën e apelit të Korçës që mban gjithë të pell të pagushëm. Qëndruar edhe për të mos të lodhur shumë brenda situatës së Partisë Demokratike të Korçës, në fund ditës çfarë do themi? Në fund të ditës do themi, ata që ishin aktivistë dhe morën pjesë, faleminderit. Ata që shpresojnë për ditë më të mira, faleminderit. Dhe ata që fitojnë, ndoshta mund të jenë pak më të zgjuar për të pasur element në grup për të fituar për veten e tyre pushtet, për t'i dhënë grupit dritë dhe gjithsesi shqiptarëve ato të mira. Këtyre nuk u thoj faleminderit. Renaldo, në fakt, kjo është deklarata edhe nga avokatja Entela Dvorani nga Korça, e cila falenderon korçarët, falenderon shqiptarët. Nuk i kisha dashur shqiptarët kaj shumë, po ditën e 12 nëndorit në sytë e tyre e pash një dashuri studentore, prea sa jam këtu. Faleminderit studentëve. Edhe pse me atë shka deklarove më duke se do i dua shende nga larkë. Po, do t'i dua më tepër. Po nga larkë. Le të duemi der në agë. Renaldo? Mirë, Gjensil, të falenderoj për këtë lidhje dhe për të gjithë intervistën që zhvillove me zonjën Dvoranin.